Keni munges të ujë të pishëm? 10 ditë pa ujë. Djelorët kemi alë, na digjen djelorët njerë, pale për ta shu. E mbushim në për këto këtu tashi. Po edhe këto me gjithë më zeri, kur thonë... Ku i mbushni? Po ja, këta që i kanë të rjesim një pjesë, që i kanë të rjesim, më marim këshu, po nevoj kemi për bakti, për vetë. Ujë është kryesoria, që është bejme. Keni bërë kërkesë, keni shkuar në bashki, apo në për institucionet, që pari bërë? E, po ja, me që doli kjo e ujë tanë, kjo e shiut edhe thanë që do të regulojnë, thanë. Po, s'po regulohet. Ja, drita djene, vejmë ati për drita, drita s'vinë ti regulojnë. Paguajnë tasa një zjarë, drita si regulojnë. Me fjallë. Ja, me këto, hajtë, hajtë, thojë. Belortaja është një fshat që ka pasur probleme me ujin e pishëm. Kjo pa. Problem është bërë më i vështirë tani. Ne, e më vështirë, e më vështirë tash ja. Tash uj kemi, uj që Belorta ka ujë sa tash më i pëlqeshme. Tash me këtë shit që ram, tham, e do jetë keq. Ja të rregullohet. Kështu. Sa e vështirë është për ju si banor? Po vështirë tash ujë tash kryesorja, çfarë tash të them unë, si të them tash ujë. Pa buk mund të shu, pa ujë rjetë, he, baktia për të larë për të shu, lavatrice, më si të punohim? S'kemi, ndojnë që ka pus, mirë, tjerit. Ka kohë të madhe të nëzirë është një pus, të hapë është një pus? Po ka, me si s'ka kohë, të për të shi, neve, ato është berë ujtë, ujtë ka, berë është aja ka ujtë, po që në këto në gjera. Mendoni se menagjimi jo i dur, institucionit? E po, po, edhe jo është me, në si, ujtë ka, po. Nuk kjo është. Faleminderit. Në një titër kjo.